Kjo është e mrekullueshme, sepse besoj që është hera fundit që ne vim te ky kopsht ku nuk dëgjojmë cicërimat e fëmijëve. Kështu që ne do bëjmë punët e fundit të të rriturve, që nën kupton pastrimin, le themi, instalimet e vogla kryesore, mobilimin dhe pastaj do të hapemi në fund gushtit për të gjithë banorët që janë në kufi mes njësisë 10 dhe njësisë 7 për të bërë regjistrimin e fëmijëve tyre në kopshtin, kopshtin 37, një kopsht i cili ka qenë fakti zaptuar. Kjo është edhe një thirrje e madhe, një apel, nuk justifikohet asgjë, edhe në kushtet e asaj rrumpallës viteve 90, okupimi, zaptimi, instalimi në mënyrë ilegale nëpër kopshte, nëpër shkolla, nëpër qerdhe, është diçka që duhet i takoj të kaluarës. Që më vjen mirë që kemi çluar dhe hapësirën e fundit dhe prej edhe dëmtimeve që patën ndërtesa totalisht e deformuar prej ndërhyrjeve pas tërmetit, patëm mundësinë që të bëjmë një ndërtesë tre dhe i lutem komunitetit që tani ta tirojmë këto ndërtesa. Në momentin që kemi çliruar gjithë ato hapësira, duhet të vazhdojnë të mbeten të qytetarëve, por sidomos të qytetarëve më të vegjël që janë fëmijët. Ndaj dhe ftesa ime për prindrit është në gusht kush ka nevojë, në fund gushtit kush ka nevojë të bëjë regjistrimin, ta bëjë regjistrimin në këtë hapësirë që është ndoshta një nga hapësirat e fundit që ne kemi të lira në 110, një zonë të hiperurbanizuar dhe gjithmonë më shumë ne do shkojmë drejt marrjes me qira. Është më se normale kur ti shikon qytetet të mëdha në botë, edhe në Tokyo, edhe në Londër, edhe në Paris, edhe në New York, merren me qira në ndërtesa ekzistuese ose ndërtesa që janë le të themi për hapësira jo rezidenciale, të cilat mund të shfrytëzohen fare mirë dhe nuk ka nevojë pse të kërkojmë vetëm hapësirat monovolum, sepse kopshtet dhe shkollat, çerdhet në mënyrën siç kanë qenë më parë do jenë gjithmonë më të rralla, sepse dhe hapësira është e tillë. Kështu që nuk shoh asnjë të keqe që ne me pilotin që kemi bërë edhe ke lagja Rilindja, edhe tek Fresku, edhe tek lagja 13, ne të vazhdojmë tani me atë histori suksesi, sepse përsa kohë që kemi një hyrje vetë, përsa kohë që kemi shërbimin identik, përsa kohë që kemi higjienën identike, nuk ka rëndësi fare se në hyrjen tjetër të pallatit, le të themi, ka aktivitete të tjera. Kështu që për gjitha këto do doja t'ju inkurajoja që pas këtyre 7 kopshteve të çerdhëve që ne hapim këtë verë, ne të vazhdojmë me të njëjtën frymë dhe me një pilotim që na doli i suksesshëm. Edhe kur mendoj që këtu nuk kemi të bëjmë vetëm me 180 fëmijë që vijnë dhe do të hanë shëndetshëm, do të kenë një super kujdes, do të luajnë, do të mësojnë se si punohet në skuadër, por kur mendoj që janë 180 familje ose 360 nëna dhe baballar që do lirohen për të shkuar në punë dhe për të vazhduar karrierën e tyre dhe për të vazhduar të sigurojnë për ekonominë e familjes tyre, është një lajm i jashtëzakonshëm. Kështu që kur ne bëjmë një kopsht nuk është vetëm një parkim për fëmijët ku dikush i lën në mëngjes dhe i merr në drek, po është një mundësi për qindra familje që të vazhdojnë të lulëzojnë nga ana ekonomike, të ndjekin karrierat e tyre, të kenë mundësi të fitojnë të ardhura për shtëpinë e tyre dhe të kenë mundësi që pastaj fëmijët nën kujdesin special të Bashkisë Tiranës, që qartazi është provuar, jemi shumë më mirë se sa kopshtet private, edhe nga higjiena, edhe nga cilësia e ushqimit, edhe nga cilësia e përkujdesit. Kështu duhet ta vazhdojmë këtë dhe hapja e 7 kopshteve çerdhe 3 na çon mbi 100. Se vërtet mburemi për shkolla 42-43, po kur mendoj që kemi mbi 100 kopshte të çerdhe që janë totalisht ndërtuar nga e para ose rikonstruktuar ose marrë me qira, kemi bërë një revolucion. Kemi bërë një revolucion se jemi ndoshta qyteti më i le të themi mirë shërbyer kur vjen puna tek fëmijët që janë le të themi ardhmë e qytetit. Fëmijët mund të jenë vërtet 20% e popullsisë, por janë 100% të ardhmës së qytetit. Edhe në këtë sens me zipres që të hapim dhe këto 7 vatra të reja, edhe në finale ne do të kemi sot një qytet që nuk krahasohet fare me atë të pak viteve më parë. Sot është një situatë komplet tjetër. Dhe më vjen mirë që kemi ngritur stekën, madje këtë vit që ne kemi pasur të B40-ën, kanë ardhur shumë bashki të tjera nga vende ndryshme të Ballkanit për të parë se si i bën Tirana kopshet, shkollat e çerdhe, por sidomos le të themi trajtimin e më të vegjëlve. Gjithë historia tregon se nëse fëmijët nga mosha 0 deri në 5-6 vjeç ka një fillim të mbarë, pastaj ju prind gjithë jeta mbarë. Nëse kanë të vështirë, edhe nuk socializohen, nuk ushqehen mirë, nuk i kanë mësuar le të themi tabiatet kryesore të jetës shëndetshme, ajo ka pasoja gjithë jetën. Kështu që kemi bërë një investim të jashtëzakonshëm. Unë e di që në këtë Tiranën plot debate, vëmendjen e marrin ata që paguajnë taksa, ata që votojnë, po sidomos ata që bëjnë analiza në televizor, nuk e bëjnë fëmijët. Megjithatë, investimi ke fëmijët është besoj garancia më e madhe që bëjmë një qytet shumë herë më të mirë se sa ai që gjetëm. Kështu që uroj shumë sukses, mezi pres që të mbarojmë edhe mobilet, mezi pres që të mbarojmë edhe çështjen e regjistrimeve dhe pastaj siç thash, dua që kur të vim herën tjetër, të jenë cicërimet e kalamajve dhe edhe zhurmat e hares tyre, ato që marrin prioritet, edhe ne të tjerët e rriturit, të rriqemi pas, të shkojmë dhe punojmë në një vend tjetër.